Mirë mroma, shikos të nderuar, jemi me televizorin ma të ri në Kosovë, televizorit Qabesh. Unë e jem Cufa, jena ma të mirët në Kosovë, krejt të tjertjen Cilipi Funta. Ku me prek, hajdar, hajdar, ku me prek tash, krejt, jom Qakapirov, Qakapirov, hajdar, Qakapirov. Ku me prek, hajdar, që i duket hajdari na e bën me dije që e kemi në linje telefonike. Analistin për çështjen e sigurisë medjave, analista për mnina, për nina ju atje? Për t'ni, në ki nevoj me lënzër. A ke pi drog? U është të këfarë la, qysh ashtë? Qysh do me qerti e me sjen pa pi drog? A ke po nacionales? A ke po lojnë e drogës që janë dilerat, nuk jenë të edhi që fanë lojnë drogës kam pi jata? Nuk mohe televizioni me qaj rusim, shile këto edhe kërë mo me se qenë. Hajdar, ku me prekur e tash hajdar, ku do të me prek hajdar, që shumë ke kalzu hajdar për që shashenesh? Që kostën të televizorit qa bish me cufen, cufa ju e rën një ditë të mirë, qikash, pa hun bërko shkojna me titët kryesor në vend. Ledzo e cuf më skëqërë si hot. Hajdar që tosta po ta bërsh, hajdar, si duket hajdari për thët, shkollin YouTube-ës bë një subscribe, mërnu me YouTube e ju anena, ashtë koha që tash hajdar për muzika, shkojna me muzik. Ova, o kësen doj analisti, jalaj papantola, jalaj pagacica, oho, pasjalica. Ofo, lej, gila vej, jalla, ofa, tufo.